Nxënës si të gjimnazit matematikor Gjevde Doda janë rikëtyër mësimit pas 3 ditë proteste. Drejtori shkollës Isak Bregaj tha se të dy gjimnazet mund të funksionojnë në të njëjtin objekt, por i takon komunës të vendosë për objektet të shkollave. Tu kemi fillu me dështatorës në gjithë shkollë të të Republikës Kosovës për sistem mësimor, dhe sa mësim dhënës kanar shkollë, kemi mënu me mbaj mësima që sa kemi pas mësësi për mes numër të vogël të mësimdhënëse, dhe sa dhe tjerë kanë protestu për shkak të ndërrimit të objektit të shkollës. Shkolla që dhe do të në këtë pjesën e gjenazit ish matematikor, është një, së bashkë me të imi, është një shkollë shumë me misë që e që ka qenë, jenë kushet më të mira, hapsire me madhe. Kryetari Prishtinës, derisa vizitoi një vend punishte, nuk pranoi të flasë rreth fillimit të mësimit në gjimnazin Gjevde Doda. Gjimnazi Gjevde Doda është vendosur nga objekti deri tanishëm për shkak të fillimit të mësimit gjithditor në disa shkollat fillore të kryeqytetit dhe për këtë një pjesë e profesorëve kishte shprehur pak knaqësi.